Albulena Haxhiu nuk deshi të humbë hiç kohë për të kumtuar lajmin e sjell nga Venediku. Të shtunën me të kthyer nga atje, ministri i drejtësisë bashkë me shefin e saj në qeveri doli në konferencë për të treguar se Komisioni i Venecias i dha dritën e gjelbër vettingut. Procesi rekomandohet të nisë që nga krerët e sistemit të drejtësisë. Fillimisht verifikimin e niveleve të larta në gjyqësor dhe në prokurori, përmes një mekanizmi të jashtëm, pra niveleve të larta, duke filluar nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, Këshilli Prokurial i Kosovës, si dhe kryetarëve të gjitha gjykatave dhe kryeprokurorëve. Këta trupa që do t'i nënshtrohen vettingut, më pas do të verifikojnë integritetin e secilit gjyqtar dhe prokuror. Komisioni sipas Haxhiut, përgjigje pozitive ka kthyer edhe për byron për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Lufta kundër korrupsionit duhet të rritet dhe se konfiskimi civil mund të jetë i dobishëm për këtë. Projekt ligjin për këtë të fundit, pushteti mund të kaloj në kuvend me shumicën e thjesht prej 61 votash, por për vetingun i duhet përkrahja edhe opozitës. Tashmë situata është e qartë dhe natyrisht jemi të interesuar që të kemi takime për të mbri këtë konsensus. Haxhiu tha se ndryshimet kushtetuese për këtë punë do t'i procedojnë në parlament sa më parë që munden.